Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Kura naturale me vaj ulliri dhe kamomil që ka habitur edhe mjekët me efektin që jep. Kamomili është një bimë e cila që në lashtësi është përdorur që të trajtojë disa nga problemet të ndryshme të imunitetit dhe të trupit tuaj. Vetëm janë shtuar vetit e fundit të ti kundër një sër probleme si që janë ato të lëkurës, rritjes e nivelit të sheqerit dhe të tjera. Diçka e tillë ndihmon edhe në parandalimin dhe ngadalësimin e komplikacioneve që sjellë sëmundja e diabetit. Lulet e kamomilit ndihmojnë në parandalimin dhe lehtësimin dhe në qarje qetësues për të lehtësuar ankthin dhe stresin e trupit tuaj dhe mund të ofrojë një sër efektes pozitive për shëndetin. Diçka e tillë ndihmon edhe në lehtësimin e niveleve të sheqerit në gjak, duke ofruar kështu një gjendje më të mirë imunitare, citojnë ekspertët e Healthline. Në dietën tuaj është e rëndësishme që kamomilin ta përfshini në të. Vaj me lule kamomili ndihmon gjithsesi edhe në sistemin tuaj kardiovaskular, duke fuqizuar ndjeshëm dhe duke i kthyer efektet pozitive të tij në dobi dhe në mbrojtje të organizmit tuaj, citojnë ekspertët e Healthline. Por si të përgatisni vajin me lule kamomili në mënyrë që të merrni përfitimet e tij? Kjo recetë ka dy përbërës dhe mund të përgatitet fare lehtë. Vajin me lule kamomili mund ta përdorni edhe për sistemin tuaj të fortë kardiovaskular. Për të bërë këtë recetë mund të përdorni lulet e thata të kamomili. Mund t'i blini në farmaci bimore ose t'i përdorni kamomil të freskët. Nëse përdorni kamomil të freskët, duhet të këpusni lulet nga pjesa tjetër e bimës. Në një kavanoz të madh qelë qidhni 0,5 litre vaj ulliri ekstra të pastër dhe më pas shtoni 4 lugjeve me lule kamomili. Me ndihmën e një lugje i përzjeni përbërje në mënyrë që lulet jenë zhytura plotësisht në këtë përbërje. Kështu do të arrini të keni edhe përfitimet e duhura për shëndetin tuaj. Më pas mbylleni kavanozin me kapak dhe vendosni në një vend me dritë. Paraprakisht e tundni atë dhe e përzieni vazhdimisht derisa të merrni edhe përfitimet e kësaj recete. Vaji me lule kamomili mund të përdoret gjithashtu edhe si një lehtësues i imunitetit tuaj dhe vlerat që do të ofrojë kamomili janë vërtet të larta. Kamomili është një lule e vyer, historia e të cilës zburon nga Egjipti i lashtë. Është një nga produktet më të mira ushqyese e cila nuk duhet të mungojë asesi në dietën tuaj për shkak të përfitimeve të larta që ofron, është edhe një zgjidhje shumë e mirë edhe në mbrojtje të organizmit dhe parandalimin e komplikacioneve të tjera që mund t'i kanosen shëndetit tuaj. Kamomili është një nga recetat më të mira që nuk duhet të mungoj. Ajo mund të zëvendësoj edhe çajra të ndryshëm për të lehtësuar komplikacione të tjera shëndetësore dhe për të sjellë efekte pozitive në mbrojtje të organizmit. Shumë njerëz e përdorin kamomilin edhe në kushte shtëpie, edhe në përdorime të ndryshme për të lehtësuar gjithashtu edhe në një sër përfitimesh për organizmin. Kjo bimë është e njohur dhe përdoret edhe në listën e mjekësisë dhe është një produkt shumë i mirë mbrojtjen e trupit. Kur flasim për kamomilin, imazhi i parë që na vjen ndërmend është filxhani i çajit kamomilit, por kjo bimë e njohur mund të përdoret edhe në mënyra të ndryshme. Zakonisht përdoren lulet e thata të kamomilit të cilët kanë efekte të larta për shëndetin tuaj. Kamomili ka veti qetësuese dhe ja përse mund të pihet përpara gjumit në mënyrë që të lehtësoni pa gjumësi. Ai ndihmon në tretjen dhe problemet e zorrës, qetëson dhëmbët dhe gjithashtu ka veti antiinflamatore, lehtëson dhimbjen menstruale dhe problemet me dhimbje dhe kokës. Një tjetër funksion që ka të bëjë me të është edhe përfitimi i lartë ushqyes që ofron ai në ndihmën të rritjes së vlerave të imunitetit tuaj. Gjithashtu kjo lule është një bimër shumë e mirë në mbrojtje të trupit. Zakonisht përdoren lule dhe gjethet e tij, por gjithashtu ai mund të përdoret edhe në përgatitjen e çajrave të shishëm. Së pari, ai do të qetësojë sistemin imunitar. Një studim i fundit i zhvilluar nga Universiteti i Pennsylvanisë ka konfirmuar se kamomili është në gjendje të ulë nivelin e ankthit të personat të prekur prej tij. Ai gjithashtu është një produkt shumë i mirë edhe për aparatin tretës.
Ekstraktet e kamomilit mund të ndihmojnë gjithashtu edhe në reduktimin e ulçrave dhe dhimbjeve të stomakut dhe të lehtësojë gjithashtu edhe simptomat e zorrës së trash. Ekspertët këshillojnë përdorimin e çajit të tij si një formë mjaft e mirë që mund të konsumohet në forma të ndryshme, por mund ta konsumoni këtë përbërje edhe në sallatën tuaj të preferuar si një ndihmë për shëndetin. Kamomili përdoret edhe në produkte kozmetike dhe është një shoqërues shumë i mirë i mbrojtjes së trupit. Kamomili përdoret si një mënyrë për të tonifikuar ngjyrën e flokëve dhe kamomili mund të rikthejë nuancën e tyre natyrale. Kamomili redukton irritimet e lëkurës suaj dhe është një zgjidhje natyrale shumë e efektshme në këto raste, sidomos kundër komplikacioneve të rënda që mund të lindin drejt për së drejti në shëndetin tuaj. Kamomili redukton edhe problemet e ciklit. Vetit e kamomilit janë të shumë të mirë, po veçanërisht i takon femrave që mund t'ju ndihmojë shumë në këtë aspekt. Si pas një studimi të publikuar në Journal of Agriculture and Chemistry, shpjegoj se kamomili vepron si një qetsues si gjendjesuaj dhe gjithashtu mund të sjellë lehtësime më të mëdha për gjendjen tuaj imunitare. Kamomili ndihmon edhe në luftimin e kundër problemit të rrullave. Çaj kamomilit është gjithashtu një zgjidhje shumë e mirë nëse jeni të prekur nga problemet e rrullave dhe lëkura e dobët. Ato mund të shtoni pa frikë në dietën tuaj si një zgjidhje mjaft produktive në mbrojtje të trupit me efektet të larta shoqëruese për të. Kamomili gjithashtu është shumë i mirë edhe kundër bllokimit nga rrufa. Çaj kamomilit është një produkt dhe një zgjidhje e mirë në rast se jeni të prekur nga problemet e sinuseve. Studiuesit tregojnë se elementët vital të kamomilit janë të dobishëm kundër ftohjes dhe rrisin gjithashtu edhe përfitime të mira për shëndetin tuaj. Në këtë rast, përfshijeni çajin e kamomilit si një zgjidhje alternative, e cila mund të përdoret në shumë mënyra. Kamomili mund të fillojë edhe me vlera të larta të shëndetit tuaj, ndaj edhe ekspertët sugjerojnë konsumimin e tij si një nga zgjidhjet më të mira për të. Kamomili është një ilaç i cili përdoret gjithmonë kur keni nevojë për qetësi dhe për relaksim. Kamomili është një bimë lulet të cilët mund të qetësojnë, të relaksojnë dhe të lehtësojnë problemet e stomakut dhe shumë më tepër se kaq. Në vendet që përdorin atë e marrin edhe përfitimet unike të tij. Kamomili ka veti antioksiduese që ndihmojnë uljen e niveleve të sheqerit dhe mund të çojnë gjithashtu edhe nivelin e përfitimeve mbrojtëse për organizmin. Kamomili është një bimë veçantë e cila ndihmon edhe në rastin e komplikacioneve shëndetësore, në rast se vuani edhe nga luhati të forta të shëndetit tuaj. Kamomili është një bimë qetësuese për organizmin dhe gjithashtu, përfshirja e saj në dietën tuaj mund të ndihmojë edhe në rigjenerimin dhe fuqizimin e saj. Disa njerëz besojnë se përfshirja e kamomilit në dietën tuaj nuk ka efekte, por përfitimet shëndetësore që merrni nga çaji me lule kamomili do të ndihmojnë për të nxitur gjumin, për reduktuar inflamacionin dhe për një sistem tretës akoma dhe më të fortë. Ndaj edhe ekspertët sugjerojnë përdorimin e kësaj bime të veçantë në mbrojtje të trupit tuaj për të parandaluar komplikacionet e tij. Kjo pije qetësuese pa kafeinë ndihmon edhe lua një rol mbrojtës edhe për shëndetin tuaj të zemrës. Në këtë video do ju tregojmë përfitimet që ka ky çaj i shkëlqyer përpara gjumit. Përveç aromës së tij të lartë aromatike, ai mund të ofrojë edhe përdorime të gjëra medicinale. Kamomili është një antioksidant i fuqishëm, citon Reshell, themeluese dhe CEO e formës së këshillueshme të ushqyerjes Food Space Group dhe asistente profesore dhe shkollën e shkencave politike të ushqyerjes në SBA. Kamomili është një nga produktet më të mira të shëndetit tuaj. Që të keni një shëndet më të mirë edhe gjatë gjumit, përfshijeni çajin e kamomilit në dietën tuaj. Ajo është një nga zgjidhjet më të mira alternative që ndihmojnë edhe në cilësi më të forta të gjumit. Kamomili është i mirë kundër problemeve të stresit. Konsumi kamomilit mund të ndihmojë gjithashtu në uljen e niveleve të stresit. Kamomili përmban apigenin, një përbërës që ka efekte të luftojnë ankthin dhe të lehtësojnë problemin tuaj. Një studim zbuloi se personat që përjetojnë shpesh ankth kanë treguar se përmirësojnë gjendjen e tyre shëndetësore me përdorimin e çajit të kamomilit. Ai është një zgjidhje mjaft e mirë dhe e dobishme në mbrojtje të organizmit tuaj. Kamomili është një bimë e cila është e mirë për sistemin imunitar dhe jo vetëm. Vëmendje,
Informacione në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos të zëvendësojnë në këshilla nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake ndër veprimet ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj ati bënit like. Dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që do e informohen dhe miqtë të tuaj.